Zinxhiri i emrit të familjes së islamve të Selacit nis para afro dy shekujve dhe vazhdon në rrjedhat e kohës deri në ditët e sotme. Ata ishin nga një dere madhe të hyrë në histori si ajo e boletimve. Selacët i thirja dheu i kërcnuar nga pushtuesit. Ata këti kushtrimi ju përgjigjen edhe në kohën e Isa Boletinit, edhe në vitet e lëvizjes kaqake, por edhe gjatë viteve 1921-27. Dera islamve të Selacit kishte vlamri me derën e boletimve me Isa Boletinin. Prandaj, të dy vlamrit ishin tok kurdo e kudo, edhe në të mirë, edhe në të vështirë. Në kullën e Mahmut dhe Recep Selacit, Isa Boletini shumë herë bënte plane me ta për të ruajtur gjeografinë e Trojeve shqiptare. Afër kullave të Recep e Mahmut Selacit, ndodhet kroji i Kafexhis, ku Isa shpeshherë mbante kuvende me këta burra. Sa herë Isa Boletini i ndjeri ka ardhë me Mahmutin, me Recepin, babgjyshin tim, me vla të tina dhe kanë pi kafe, kanë ejt, shumë mestise, shumë punë kanë vendosë këtu me këtë vend, këtu ma nalë tu, ku ishe pak edhe ma kërë. E prej aty, imbetet emri, kroj i Kafexhis. Trimat e Selacit janë me famë sa me thanë, më i fundit i Selacit është baraz me të tjerët, do të shkruaj Tafil Boletini në kujtimet e ti. Mahmut e Recep Selaci marrin pjesë në të gjitha betejat e Isa Boletinit. Kulla e boletimve ishte kull e Mahmut dhe Recep Selacit. Sa herë që boletinët sulmoheshin, ata ishin ndër të parët aty. Dhe po ashtu, luajtën rol të madh gjatë rrugtimeve të Isa Boletinit në rajonin e Lapit për të lidhur besën e dy krahinave, Shal dhe Lap. Mahmut dhe Recep Selaci e shoqrojnë në rrugtimin e ti edhe për në Vlorë, ku ngrit flamuri. Në vitin 1916, me Isa Boletinin, në Malë të Zi vriten tinëzrisht Mahmut dhe Recep Selaci. Lashtësisht për Selacet. Ata në histori hynë të mamë si boletinet. Është një zinxhir i pashpërshëm derin ditë të sotme, dhe administrata bizare serbe, sa do që u munduhet të zhdukë gjithë gjurën për ta, me gjithate kujtese e popullit i ruajti për herë me gjelozi. Historia e fshatit Selac është e mbushur me beteja e luftra të shumta që rrëfejnë pozicionin e trazuar në vorbullën historike. Për këtë, Selaci u dot shumë herë nga pushtuesit, por armisht kur nuk ja dolën që t'i shbëjnë Selacasit prej andej. Ndërsa më shumë se pamjet e mrekullueshme të josh historie kësajane. Nga këto majat të thepisura dhe kodra e male, morën dhejnë edhe për te i kufijeve të Trojeve shqiptare ushtimat e armëve të trimave shalian. Nën këto kreshta u lindën dhe u burëruan Ahmet Bylykbashi, Islami, Mahmut e Recep Selaci, Ahmet e Mehmet Selaci, Riza e Ajet Selaci, ndërsa nën Lokja Afize ishte nëna e tyre dhe ishte prototipi malësorës son trime. Katër brezat kësaj familje u flijuan në altarin e liris, përkatësisht u flijuan për kauzën shqiptare. Duke nisur që nga Ahmet Bylykbashi, që ishte komandant i rendit, qysh në periudhën e gjën turqve në Bojsk në verit Mitrovicës, e deri në ditët e sotme, ata vazhdimisht u flijuan për atë. Ndërta, strumbullari kryesor ishte Ahmet Selaci. Pikpamja e tij për botën fillonte me besimin në Zot. Andaj, populli e zgjodhi prijes politik dhe ushtarak, deri në vdekje. Ahmet Selaci ishte ushtar besnik i ballit kombëtar dhe besës kombëtare të profesorit Merberishës,
ishte komandant i divizionit Ibri i ushtrisë nacional demokratike shqiptare, luftëtar dhe hero pa intriga, me urtësi e besnikëri, duke u mbështetur gjithmonë në etikën shqiptare. Këmbgulja e Mehmet Selacit, kusheria Ahmetit, në përfshatrat e Shalës nga gjysma e vitit 1935, bëri që kryetari komunës së Shalës të zgjedhet Ahmet Selaci. Ahmet Selaci prehet këtu në logun e kuvendit të burrave të shuar të botës shqiptare. Vendindja ti, Selaci ishte dhe është vatër e traditave ku respektohet njeriu i ndershëm, njeriu që e do vendin, njeriu me taban. Ahmet Selaci nuk e prietoi përgdheljen e asnjërit prind, sepse babain ja vran zilit e kohës 6 javë pa lindur, ndërsa nëna e tij, Qamilja e bija e Zeqir Lipës, raprej kodeve të repta kanunore, të cilat e ndan nga djali pa i mbushur 2 muaj i jetë. Grata Gjellarve, Hafizja dhe Hala e ushqyen me dashuri e mëshirë. Ahmet Selaci e bashkoi konceptin fetar me shqiptarizmin për lirinë dheut, sepse dinte se nuk ka dhe pa forcë. Si personalitet u bë shumë i njohur dhe i dashur jo vetëm në rajonin e Shalës së Bajgorës, por në mbar trojet shqiptare. Andaj populli e zgjolli prijes politik dhe ushtarak deri në vdekje. Ahmet Selaci ishte figurë shumë dimensionale që kalon të kufit lokal e krahinor. Ai ishte tribun popullor. Pas shumë konsultimeve me kuvendarët që përbënin këshillin e komunës dhe pas një fushate këmbgulse të Mehmet Selacit, kushëri i Ahmetit, në përfshatrat e Shalës, nga gjysma vitit 1935, kryetari komunës e Shalës zgjedhet Ahmet Selaci. Gjendja politike, ekonomike e shoqërore në rajon ishte shumë e rëndë. Varfëria kishte mbërthyer çdo shtëpi. Taksat e shumta, puna e detyrueshme, presioni për shpërngulje të popullatës në Turqi e Shqipëri, ndjekja dhe shënjestrimi të gjithë atyre që gëzonin respekt tek masat dhe shfrytëzimi i djersës së minatorëve të Trepqës nga drejtuesit anglezë të minierës ishin bërë gulqim mbytës për rajonin dhe banorve po ahanin shpirtin. Së pari në sekretari solli krahun e djathtë të tij, Rizah Selacin, i cili dinte mjaft mirë shkrim leximin, që për kohën do të thoshte shumë, nga se më nuk do të mund t'ja hidhte askush asnjë ndër skams, dhe fill pas tij në komunë solli dhe Hakiv Kaçanollin, dhe këta dy përbënin shtyllat kryesore të komunës. Me punët që i kryenin në komunë, që të dy ishin marrë edhe në minierën Trepqa, dhe pasardhjes së tyre punët morën të mbarën. Tash duhej bërë edhe hapi i dytë, duhej të ndrohej nga aspekti strukturës të përkatësisë kombëtare edhe postkomanda e gjandarmërisë. Këtë çështje Ahmeti e diskutoi me Rizahun, të cilit ja kishte besën dhe përfillte çdo sugjerim të tij. Andaj me sugjerim të Rizahut, ndërmori një hap të tillë dhe vendosi që djemtë e Shalës të mos shkojnë në shërbimin ushtarak dhe porositi që popullata të mos paguaj 10 lloje tatimesh sa kishte paguar deri atëherë. Të dy këto objektiva ja doli t'i realizoj përmes Rizahut, por edhe përmes këshilltarëve të tjerë të besueshëm. Të gjitha këto rrethana dhe dinakri dinte edhe Rizahu. Këto kishte mësuar gjatë qëndrimit të shkurtër në shërbimin ushtarak dhe gjatë punës në minierën Trepqa. Këtë pohim Rizahu e arsuetonte me faktin se shteti nuk mund të qëndroj në këmbë përmes dhunës, plaçkitjes, ndjekjeve e vrasjeve institucionale siç bënin atko pushtetarët serb veçanërisht ndaj shqiptarëve. Dhe një mend kjo u bë realitet sepse nga gjysma aprillit 1941 trupa gjermane hynë në Mitrovicë pa e zbrazur asnjë fishek. Hyrja ushtrisë gjermane në Zveçan, përkatësisht Mitrovicë, më 16-17 prill 1941, ndryshuan rrjedhat në tërsi. Ushtrinë gjermane shqiptarët e konsideronin si ushtri lirimtare, ndaj e mirë pritën si është më së miri. Mirë,
shkrojnë në përshëndimin e të ti, të në përshëndes në emër të shkrojnë për të nësë për të njëka dhe të bashkohën në zëtonën të të gazën të imi shkohën dhe të të shqysa se të asë, se dhe të autorit Aslani Strepi, librin e cilit Ahmet Seljaci, komandant i divizionit librin të ushtërisë nacional demokratike shqiptare të besës fundare, Luftar i devotshëm, i atë dashurisë, e deshti fort vendingën, shalën, ku kishte lindur rritur e burnuar në për oda e kuvende, me rëthimi e kangë epike. Për Ahmet Seljacin, për aqet edhe lishmeria në dërmjet familjes islami dhe të asajte isabuletimit, të cilat ishin të pandashme, si në sofër, në kuvende dhe në luftra deri në vdekje. Duar të pranishim në emër të sindikatës dominatore të Preqës, përzemërsisht ju shprehi urimet e të gjithë dominatorëve, figura e Ahmet Seljacit për ne dominatorët është një ndër figurat e rezistencës kombëtare, dhe pikrisht figura Ahmet Seljacit dhe e shumë erarive të tjerë ka qenë frymëzim edhe për ne dominatorët që në mos t'i nështrohëm regjimeve komuniste dhe të cilat kanë qenë shumë të egra. Prandaj edhe një herë shëzë rastin dhe ndi vetën shumë të privilegjuar që më dha rastin të bëj një përshëndetje në emër të Ahmet Seljaci në shfaqet në harkun kohor 1935-1927. Në skenën politike fillimi shfaqet si kryetari komunës së Shalës, të cilës i priu sukseshëm nga maji i vitit 1935. E deri në fund nëntorit vitit 1924, ndërsa ma vonë e gjenë të ketë prirë Komitetit Ballit Kombëtar për Shalë, të organizatës nacional demokratike shqiptare apo shtabi 4 të organizatës besa kombëtare të prirë nga profesori i nderuar Imer Berisha. Nga fundi shtatori të vitit 1924, pas faljes së namazit të xhumas, para xhamisë së Barrës mbahet një tubim gjithë popullor, në të cilin merrnin pjesë edhe krerët politikë të rajonit. Masës së tubuar, Ahmet Seljaci, kryetari komunës së Shalës, u çe drejtuar me këto fjalë: Vllazër, u ban dy muaj prej kur në Shalë ka nisë të mbi një farë bari i ligë, që nuk e ha asni shpirt që e ka falë Allahu. As babalarët tanë e as na, kur nuk kemi miell në këtë tokë bereqet që nuk na e bonë, dhe nëse sot mjellum këtë farë, e qëroditum edhe dheun e saj. Bilehim në gjyna edhe me tokën, edhe me vorët e të parëve tanë. Mosu mashtroni masa tyner jepanave se, pasha këtë tokë, nuk na bjerë mirë. Nuk kemi për çka me u gjaksua në mjetë veti. Te kem rama, ju amësoj mudhen tonë, atyre që nuk e dinë. Nuk kemi lazëm i shti i therën kam të shnosh. Na jemi tantë një gjaku dhe kemi një menje. Po ju tham edhe diçka. Tanë ata shaljan që u bashkon atyne që na enzin jetën derisa erdhen Gjermant në Mitrovic, nuk do t'ja dajmë pushkën derin da kik të mram të shpirtit. Na jemi në halë për bukë, po do në bukë tokës tonë që na e gatua nana tona, grat tona e motra tona. Thank you.
Mehmet Selaci u lind në vitin 1901 në Selac. Ishte fëmia i pari Recep dhe Hafize Islamit. Për rritjen e tij u përkujdes nën Hafizja Bujare. Mehmeti pati dy vlezër, Ajetin dhe Rizahun. Mehmet Recep Selaci u burrua në kullën e derës së islamve, në të cilën kull të bohej ajka e burrave të prirë nga Isa Boletini. Mehmeti ishte shtatlar të shpatull gjër. Kishte fëtyr burrore dhe qëndrim burror. Shikimi Mehmetit ishte zhbirues, ja prente fuqit se cilit armik. Mehmet Selaci doli në skenën politike me Ahmet Selacin në gjysmën e parë të vitit 1935. Mehmeti bëri një fushat të mrekullueshme për Ahmet Selacin dhe bëri të mundshme që zgjedhja e kryetarit të shalës mos të bëhet me shërt si që insistoni një grup prej tyre, por vetëm në përmjet votimeve. Mehmet Selaci shquhej edhe për mendje hollësit jashtëzakonshme. Ai ishte i pandashëm nga Ahmet Selaci në të gjitha ndejat dhe kuvendet dhe qëndroi për krah ti deri në vdekje. Në vitin 1941, Mehmet Selaci emrohet komandant i rojeve kufitare nga Ceraja në Bellasic. Në divizionin Ibri në Ushtrinë Nacional Demokratike Shqiptare nuk kishte luftar si ai. Ato që e fuste në shënjestrën e pushkës bëhej krimbi për korba. Në kuvendin e mrizishtes të 11 gushtit të vitit 1946, Mehmeti u emrua komandant i batalionit të 3 të regjimentit të 3 të këtij divizioni. Mehmet Selaci kaloi jetë të strëmbushur me betejat të përgjakshme kundër slavo komunistëve. Jehu i pushkës së tij doli edhe jashtë.